Po ti pse nuk i mbjell flokët? Nuk e kupton që gjendja e tanishme ndikon nga imazhi deri tek vetëvlerësimi? Ah, mër mik, sa herë i kam dëgjuar unë këtë. Por ajo që më mbante ishte frika. Po sikur të shkoj keq. Po sikur të marr ndonjë infeksion apo pse jo edhe ndonjë sëmundje. Po sikur të dal si ata që duken skandal. E më beso, frika mbizotëron në këto kushte. Prandaj lash që të kisha disa raste referimi përpara se të vija. Për të mësuar që e vërteta është vetëm tek rastet e suksesit, nuk ka shqetësim, nuk ka dhimbje, nuk ka dështim. Vetëm sukses dhe një imazh të ri. Mirupafshim në versionin tjetër. A se harrova. Të gjithë tek Advanced. Pra, sa kemi mbaruar procedurën e transplantit të flokëve, sikurse e shihni, pacienti këtu me mua ndihet shumë mirë, kemi bërë një mbjellje të zonës ballore, i kemi marrë këte nga mbrapa, pak kishte, atë që kishim ja ndamë në tre pjesë, edhe ndihet, shikoni, vetëm qesh, vetëm qesh, kjo është kryesorja.